Ahireti të ndërlozën, ahireti, mos harroni. Ahireti është forca organizative e jetës tonë. Me ahiret duhet me organizu dunjan, që shtu kam qenë sahabët. Ata kretë dunjan e kanë organizu, e kanë qliru, e kanë hapë, e kanë zhvillu me ahiret, jo me dunjan. Me ahiret, se ahiret është më i madh se dunjaja. Prandaj ahireti mundson me pas dunjan, jo dunjaja. Kështu besimtari temë madhe ka ahiretin. Ahiretin. Ditën e gjykimit. Vdekja është temë jonë. Ti me vdek. Por jo në kuptim të panikut, jo në kuptim të zhgënimit, jo në kuptim të gjunjëzimit, jo në kuptim të vëdësimit. Na duhet me vull për dekën për të na vëdësu. Sikur që ka thënë Aliu radhiyallahu ta'ala anhu, nuk kum pa një realitet që trajtohet si dyshim më shumë se deka. Realitet ketim që kena me dek, ama e trajtojmë sikurse s'kena me dek. Ka mundësi nuk desën. Që ashtu të sjella e zakonshme njerëzve. Ti kthehemi realitetit. Lironi nga imagjinatat, lironi nga fantazmat. Realiteti është se jeta është e shkurt, ka me dek, çka i thosh Allahu te bareke ve teala. Që kjo është jeta jote Allahu. Që kjo është. Me qëta është ushqy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe në vazhdimsi e ka lidh gjithçka me ahiret, gjithçka. Edhe në situatë të strovës, edhe në situatë të mirëqenies, edhe begatisë, gjitha pejgamberi ka lidh me ahiret. Parë kur ka ardhur pasuria e atij mbreti që e ka shtuar sahabët, kur e kanë pa atë ari, e kanë pa atë margaritar, e ata flori, e kanë pa atë kuror mbretit. Normal sytë të ta. Kur e ka pa pejgamberi se sytë disa po jesin në këta margaritar, çka tha? Me çka pejgamberi realisht i kthej në binarët e duhur, me çka? Tha fasuleta e Sa'd ibn Muadh në xhenet bën më shumë se keq të optë. Zakonisht fasuleta për neve është diçka më e paraqitshme se me të njëri veç i fshin hund. Apo. E po kanë çka kjo fasulet? Çka kjo fasulet? Është më e shtrejt, pa krahasimisht më e shtrejt se keq kjo çapo është një. Për t'ia kthy besimtarit kënaqërin, mos me liu me kompleksu dunjaja, mos me liu me marrë shkëlqimin e saj, ta posëdosh në dorë dunjan, ndërsa në zemër ahiretin. Ta posëdosh në dorë dunjan e në mendjen tënde xhenetin. Që kjo është besimtari i organizuar që duhet. Që kjo është besimtari. Dunjan po krejt sa të më shmerre, veç në dorë. Ndërsa organizoj këtë pjesë të dunjas me ahiretin. Krejt mundohet jemi quaftë. Nga sa atje ku mundosh vallai më shumë se këto.